Pa asnjë hezitimi, në momentin kur më kanë thënë kam qeshur. Mua smundja nuk më ha, po do ta ha smundjen. Ku gjetët gjithat fort? Dhe një kurajë të tmerrshme që dhe vetë sot mbas 5 vjetëve them, ç'është kjo kurajë kaq e madhe që kam mbajtur. Kur jam futur në sallën e operacionit, kam thënë, mund të dëgjojnë çik muzikë popullore? Dhe pastaj kam thënë tash më vini narkozën. Më than, Terezina ti kemi hequr dy gjokset. Nuk kam problem. Dhe të gjithë gratë shqiptare ta dinë dhe vajzat shqiptare që diagnostikimi i fillimit e kemi shumë në dorë se ne për të shkuar në një dasëm shkojmë me vrap. Kështu që kursim çik më pak dhe ti bie vetes mbrapa sepse një nga ato jam unë që mbijetoj sot. Terezina ka mbijetuar nga kanceri i gjirit. Mesazhi i saj në këtë ditë sensibilizuese duhet shërbejë si inkurajim për të gjithë personat e prekur nga tumoret. Shqipëria, krahasuar me vendet e tjera të botës, nuk ka zbulueshmëri në stadë të hershëm të kancerit. Ju lutem, bëni mamografi në mënyrë të rregullt dhe konsultohuni me mjekun tuaj. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa i kërkoi grave në çdo zonë të vendit të kryejnë mamografi, një shërbim që këtë muaj ofrohet falas. I ofrojmë më shumë mundësi, mund të bëjnë një kontroll parandalues për kancerin e gjirit, dhe sidomos në zonat më të larta të Shqipërisë ku deri vjet ky shërbim nuk ofrohej. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj i kërkoi ministrit Beqaj që në javën e solidaritetit të ofrohet edhe në kryeqytet shërbimi mamografisë së lëvizshme. Moment ideal që në ditën pa makina dhe ambulancën apo shërbimet e tjera mobile ti kishim në qendër Tiranës për çdo grua që do dali në shëtitje me fëmijët të marrin vetëm një 5 minutësh për të bërë mamografinë. Një në 8 gra në vendin tonë diagnostikohet me kancer gjiri, ndërsa në total janë 800 të prekura në një vit, shifër kjo që vjen duke u rritur. Ndaj dhe zëre autoriteteve shkon në drejtim të sensibilizimit të grave për të kryer kontrole periodike për gjirin.